Zoti me madhërin e ti tregoi çështjen e porosis për të friksuar ata njerëz që e ndryshojnë porosin, urdhëron e thot. Femen beddelehu ba'de ma semi'ahu fe inne me ithmuhu ale ledhine ju beddilune. Inna Allah semi'un alim. Mëkati i bie mbi ata që e ndryshojnë atë porosin, Zoti i dëgjon fjalët e atij që lë porosin dhe i di mirë punët e tij. Shpjegime. Fahri Raziu thotë se ata që e ndryshojnë porosin është për trashëgimtarët, dëshmitarët dhe kujdestarët, sepse kujdestarët mund ta ndryshojnë porosin duke mos shpenzuar për aty ku është lënë porosia. Dëshmitarët mund të ndryshojnë porosin duke fshehur dëshmin, trashëgimtarët mund të ndryshojnë atë duke mos ia dorëzuar pasurinë kujdestarit dhe duke penguar atë në veprimin e tij. Ndryshimi porosis mund tjetë edhe për atë njëri, i cili e lë porosin në kundërshtim me mënyrën e treguar në këtë ajet, pra edhe lënës i porosis meriton dëshkim. Zoti tregoi se ai njeri që e ndryshon porosin bëhet fajtor, për të treguar sa ata që e ndryshojnë porosin për të mirë nuk kanë ndonjë gjunah, urdhëron e thotë. Themen khafe mi mushin gjenefen e u ithme, fa asla habejnehum, fela ithme alej, inna Allahe gafurur rahim. Kushdo që ka frikë se porosi lënësi ka bërë padrejtësi ose ndonjë faj dhe ndreqatë, nuk ka mëkat për këtë ndryshim, pa dyshim Zoti është falës si atyre që e ndreqin porosin, qoftë edhe me ndryshim, dhe ai është mëshirues për ata që e pranojnë atë ndryshim. Kuptimi, kushdo që e ndryshon porosin me qëllim ndreqjeje dhe përmirësimi kur ka frikë se porosi lënësi ka bërë ndonjë gabim nga padituria ose ka bërë ndonjë faj me qëllim, ndryshuesi nuk bën ndonjë mëkat, përkundrazi ka fituar shpërblim, thawab. Zoti i tregoi disa çështje që kanë të bëjnë me rregullimin e veprimeve të dukshme të njerëzit për të treguar edhe çfarë përmirëson shpirtin e tij, urdhëron e thotë. Ja ejuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju që keni besuar, u bë farz për ju agjërimi ashtu siç ishte farz edhe për ata që kaluan para jush që ju të ruheni prej gjunahesh. Ashtu siç thot Bejzaviu me këtë ajet vërtetohet se agjërimi është farz për umetin e Muhammedit. Ajeti dëshmon gjithashtu se ky urdhër i Allahut u është dhënë edhe pejgamberëve dhe popujve të mëparshëm, por në çdo sheriat ka ndryshuar numri ditëve dhe mënyra e agjërimit. Për muslimanët është bërë farz të agjërojnë, domethënë të mos hanë e të mos pinë ujë lëngje të tjera dhe të mos afrohen me gruan nga agimi derisa të perëndoj dielli. Dihet se agjërimi është detyrë e rëndë, prandaj për ta lehtësuar agjërimin në sytë tan, Zoti ynë tha se me këtë detyrë kanë qenë ngarkuar edhe popujt e kaluar. Pastaj për të treguar edhe urtësinë e farzit të agjërimit, Zoti urdhëroi e tha: La'allakum tattaqun. Agjërimi është bërë farz që ju ta keni frikë Zotin dhe të largoheni prej gjërave dhe veprimeve të ndaluara. Në këtë ajet Zoti ka treguar vetëm dobinë e madhe morale të agjërimit, dihet se agjërimi përveç se i formon njeriu në zemër frikën ndaj Zotit, takuan, ka edhe shumë dobi të tjera shoqërore, ekonomike, humanitare dhe shëndetësore. Këtu do të shpjegojmë shkurt takuan e përmendur në fundin e këtij ajeti duke i shkëputur këto shpjegime prej librit me titull Dhantia e Ramazanit. Tekuaja është, si që thot Zeburi në fillim të ti, kryet e dijeve të vërteta. Rasul Hikme, me khafat Allah. Tekuaja është grada më e lartë e njeriu të Zoti. Tekuaja është lavdëruar në Kurani Kerim më shumë se në 150 vende. Ndër të tjera, Kurani thot, ata që e kanë frikë Zotin janë të afërmit e të dashurit e ti, ata janë më të ndershëm se gjithkush, janë të ndihmuar për balar miqve, janë të shpëtuar prej çdo reziku, janë të pastruar e të larë nga ana e Zotit, atyre u falen fajet e të metat dhe u hapen dyert e begatis, në atë mënyrë sa se mernin dot me mend, atyre u bëhet udhëheqës Kurani dhe u largohen të shtrembrat nga syt, vetëm atyre u pranohen punët e mira, për ata është përgatitur dhe është stolisur xheneti, ku do të mësohen me ato gjëra që nuk i din. Aty do të dallohen të drejtat dhe aty do kenë nga ato të mira që askush nuk i ka parë e nuk i ka dëgjuar dhe as nuk i ka shkuar ndërmend. Ata janë të shpëtuar prej mundimit të varrit, kur vdesin ata i përgëzojnë melekët me shpëtim prej zjarrit të xhehenemit, por ata është fundi mirë, e të tjerë, e të tjerë.
Takuaj është shkall-shkall, shkalla më e ulët e saj është të ruhesh nga kufri, të mos mohosh atë që e ke detyrë ta besosh, të nderosh simbolet e nderuara të fesë, cilësitë e Zotit, pejgamberët, melekët, librat e Zotit dhe urdhrat e tij dhe të pejgamberit, Kur'anin, xhamit, Qaben e të tjerë. Pa këtë tekua, njeriu nuk numërohet musliman. Pastaj vjen shkalla e dytë e tekuas, që është ruhesh nga të gjitha veset e liga e nga të gjitha punët e ndaluara sipas shariatit dhe të zbatosh të gjithë urdhrat e tij. Shkalla e tretë e tekuas është të heqësh nga zemra çdo gjë përveç Zotit, kjo grad është cilësi e pejgamberëve dhe e evliave. Pra agjërimi është një mjet shumë i bukur për të futur në zemër frikën ndaj Zotit, sepse ai i pret njeriut hovin e keq dhe nuk e le të rënd në veprime të ndaluara. Tekuaja e dërmon nefsin dhe e bën atë të dobët. Nefsi është armiku më i fortë i njeriut. Nefsi është në kundërshtime në luftë me mendjen, sepse ai të bën të lakmosh pamasa dhe të rendesh në punët e mbrapshta. Dhe nefsi nuk e sill në vijë asgjë tjetër përveç zgjedhjes së urisë. Kur nefsi ka këtë zgjedhje të rënd në qafë, por ulet e i bindet mendjes, e cila është dritë e madhe për njeriun dhe dhuntia më me vlerë që i ka dhënë Zoti njeriut. Kur nefsi dëgjon këshillat e bukura të mendjes, njeriu bëhet i mbar si melek. Prandaj kanë thënë se kur barku është bosh, gjymtyrët e tjera janë të ngopura, janë të gatshme të largohen nga punët e liga dhe të zbatojnë urdhrat e Zotit. Kjo është tekuaja. Agjëruesit i është premtuar takimi me Zotin, ashtu siç ka thënë pejgamberi alayhi salam, për agjëruesin ka dy gëzime. Njëri gëzim është në iftar, gëzimin tjetër do ta ketë kur do të takohet me Zotin. Zoti ynë thotë në një hadith kudsi: "Agjërimi është për mua. Në të nuk përzihet dyftyrësia, dhe unë do ta shpërblej atë." Nga ky hadith kuptohet se i Madhi Zot do t'i japë agjëruesit një shpërblim shumë të madh. Meqense shpërblimin për agjërimin e merr përsipër vetë Zoti, ashtu siç merr mbi vete të marr shpirtrat e atyre që këndojnë ajetin Kursi në mbarim të çdo namazi, kuptohet se agjërimi është më i vlerësuar se të gjitha farzet e tjera, madje thon se një agjërim është më me virtyt se falja e një namazi. Kur pejgamberi është pyetur se e cila është puna më e mirë, është përgjigjur: mos ta lësh agjërimin sepse agjërimi nuk ka shok. Vetëm në fundin e një hutbeje, pejgamberi ka lartësuar luftën mbi të gjitha farzet, po pa dyshim se lufta është më e lartë se të tjerat sepse me luftë ruhet feja dhe atë dheu.